Rita Haziri dhe Fidan Gashi janë një nga çiftet më të dashura për publikun dhe shumë aktiv në botën e showbizit. Çifti e kanë të ngjeshur agjendën e tyre në mbrëmje, ahengje dhe koncerte të ndryshme në këtë sezon. Por së fundmi ata ishin të ftuar të performonin tek një dasëm në Durrës dhe para se të fillonte dasma, Fidani shihet duke luajtur me sint dhe kjo gjë duket sikur e bën Ritën të emocionohet. Kujtojmë se çifti po i shijojnë ditët e suksesit për ta. Got the limit.